Dy persona kanë marrë lëndime pas shpërthimit të një zjarri në një restorant në Ferizaj. Deri te ky rast i cili ka ndodhur dje në orën 10 të paradites, ka ardhur kur një femër dhe një mashkull, derisa ishin duke punuar, ka pasur vjedhje të vajit me ç'rast ka shpërthyer zjarri. Ndërkohë që kishin tentuar të shuajnë zjarrin me ujë, masa e zjarrit është rritur dhe të dy personat kanë pësuar lëndime trupore. Me rastin janë njoftuar inspektorët komunal dhe rasti mbetet edhe me tutje nën hetime. Ndërkohë që personat e lënduar janë dërguar për tretman të nevojshëm mjekësor.